Komisioni i ankesave dhe sanksioneve rëzoi vendimin e Komisioni Iri Celibashi, duke lejuar kështu regjistrimin e Partisë Demokratike në zgjedhjet vendore të 14 majit. Vendimi i marrë me shumicë prej 4 votash pro dhe 1 kundër. Kushtëzon Enkelej Dalibeajn që deklaratën soleme ta paraqes edhe një herë në emër të tij si nënkryetari partisë e jo më me atë të Lulzim Bashës. Partia Demokratike përfaqësuar nga zoti Indrit Sefa të depozitoi në KQZ dokumentacionin shtesë imposht. Deklaratën sipas shkronjës bëtë të pikës 2 të njeni 64 të kodit zgjedhor, me të dhenat për nën kryetarin zotin Enkelej Dalibeajn në cilësin e kryetarit të komanduar. Deklaratën e angazhimit solemn të nënshkruar nga nën kryetari zotin Dalibeajn në cilësin e kryetarit të komanduar të partisë. Ndryshimin e vendimit të komisionerit shtetëror zgjedhjeve dhe detyrimin e komisionerit të regjistrojë subjektin zgjedhor partia Ka së rëzoj me shumicë votash kërkesën e bërë nga përfaqësuesi ligjor i Sali Berishës, që kërkonte regjistrimin në PD në emër të tij. Rëzimin e kërkesës ankimore numër 33 të ankusit Partia Demokratike përfaqësuar në seancë nga zoti Ledion Uraj dhe zoti Franc Nuri. Përfaqësuesi ligjor i grupimit Berisha Ledion Uraj, e cilësoi këtë vendim një maskaradë, teksa Indrit Sefa, përfaqësuesi Alibeajt, e konsideroi të drejtë. Për ne është një maskaradë që ka ndodhur sot. Absolutisht do ta çojmë në rrugët e ankimit, do t'i ndjekim. Partia Demokratike sot mori një vendim të drejtë, i cili për më shumë se 10 ditë u mohua nga ana e komisionerit. Pas këtij vendimi, Enkelej Dalibeajn i bëri thirrje grupimit Berisha të dalin me një kandidat. Vonesa gati 2 javore për këtë proces me autor krye komisionerin Celibashi është një dëm që u është bërë demokratëve. Me këtë rast dhe njëherë ftojmë të gjithë kandidatët demokrat pas një dallim të bashkohemi dhe të prezantohemi me një kandidat të PD në zgjedhjet lokale. Gazmend Bardhi në një reagim në Twitter e shpalli person të padëshiruar në PD, kreun e Komisionit Zgjedhor Ilirian Cilibashin.